Në raportin e saj më të fundit, Agjencia Prestigjioze Ndërkombëtare e Vlerësimit Moody's ka konfirmuar vlerësimin e Shqipërisë në BA3 me perspektivë të qëndrueshme, duke theksuar qëndrueshmërinë e profilit të kreditit të vendit, falë reformave të vazhdueshme në kuadër të procesit të integrimit në Bashkimin Evropian dhe performancën ekonomike dhe fiskale. Ekonomia shqiptare ka treguar rezistencë gjatë 3 goditjeve të mëdha në periudhën 2019-2023, siç ishte tërmeti, pandemia dhe kriza energjetike europiane, duke siguruar një perspektivë të qëndrueshme afatmesme. Agjencia në këtë kuadër parashikon që rritja e prodhimit të brendshëm bruto të mbetet e fortë me 3.8% në vitin 2025 dhe 3.4% në vitin 2026. Moody's parashikon një reduktim të mëtejshëm dhe gradual të borxhit publik në periudhën afatmesme. Raporti borxhit publik ndaj prodhimit të brendshëm bruto ul me 57.5% në vitin 2023 dhe pritet të ulet me 53.7% deri në vitin 2026, i mbështetur nga rritja e fortë ekonomike dhe balanca fiskale primare. Ky përmirësim është mbështetur nga reforma fiskale si strategjia afatmesme e të ardhurave dhe nga menaxhimi më i mirë i investimeve publike. Gjithashtu, Moody's thekson se përmes respektimit të rregullave fiskale të përcaktuara në ligjin organik të buxhetit, synohet mbajtja e një balanci primar si dhe ulja e raportit të borxhit të përgjithshëm qeveritar ndaj prodhimit të brendshëm bruto çdo vit derisa të arrijë në nivelin 45%. Agjencia parashikon gjithashtu se reformat për procesin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian do të vazhdojnë dhe se zbatimi i tyre do të jetë gradual. Nga ana tjetër, rreziqet e mundshme sa i takon likuiditetit qeveritar dhe sektorit bankar do të mbetet nën kontroll. Profili i kreditit të Shqipërisë do të vazhdojë të përfitojë nga financimi i Bashkimit Evropian dhe zbatimi gradual i reformave të mëtejshme të lidhura me procesin e anëtarësimit. Reformat, veçanërisht ato në fushën e studimit të ligjit, luftës kundër korrupsionit dhe llogaridhënies, ka të ngjarë të forcohet me avancimin e bisedimeve drejt procesit të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Ky konfirmim i vlerësimit nga Moody's është një tregues i rëndësishëm i progresit të Shqipërisë dhe një sinjal pozitiv për investitorët ndërkombëtar, duke reflektuar qëndrueshmërinë ekonomike të vendit dhe menaxhimin efektiv përballë sfidave globale.